Pas 84 vjetësh trupi i gjuhëtarit, etnologut, profesorit, bibliografit, diplomatit dhe përkthyesit Gjergj Pekmezi, i cili prej në Austri, do të prehet natdhe. Interesimi i autoriteteve lokale të qarkut të Korçës dhe bashkisë së Pogradecit gjeti për krajen e deputetes Olta Gjaçka dhe në bashkëpunim me ambasadën tonë në Vjenë u mundësua realizimi i dëshirës së familjarëve dhe qytetarëve pogradecar për kthimin e eshtrave të Gjergj Pekmezit. Për ne si familje ka qenë një heshtje e gjatë me këtë personalitet të çmuar, jo vetëm në rang lokal, por në rang mbarkombëtar. 84 vjet harres, sot është kundur një plur, jo vetëm pluri harresës. Sot ne kemi arritur që të përmbushim një mision, një amanet, i cili nuk kupton Gjergj Pekmezi i përket jo vetëm botës, jo vetëm Shqipërisë, por edhe Pogradecit. Sot në Akademinë e Shkencave u bën omazhe në nder të kësaj figure. Dhe më pas eshtrat e Gjergj Pekmezit do të prehen në vendlindjen e tij në Pogradec. Patjetër ai ka qenë një personalitet dhe figurë shquar, një filozof, një filolog, një biograf, hartusi i parë i gramatikës parë shqipe. Edhe patjetër ngjarjet e tilla janë një evokim i historisë edhe i kontributit të tilla personaliteteve edhe për të forcuar edhe më tej identitetin tonë kombëtar. Gjergj Pekmezi është hartuesi i gramatikës së parë të gjuhës shqipe. E ndër të tjera edhe kryetari i Komisisë Letrare të Shkodrës, ku me Luiz Gurakuqin, Gjergj Fishtën, Dremjetën e patriot të tjerë, bën punë të mëdha për shkollat, gjuhën tonë dhe librat shqip. Në nder të Gjergj Pekmezit, i njohur si profesori shqipes, katedra e albanologjisë në Universitetin e Vjenës, bante emrin profesor doktor Gjergj Pekmezi.